Audio Jungle. Audio Jungle. Mirëdita të dashur miq, jemi përsëri në studion tonë televizive. Sot, ndryshe nga ditët e tjera, kam përzgjedhur të bëj një pjatë shumë të thjeshtë, shumë praktike që çdokush nga ju mund ta bëjë edhe në shtëpitë tuaja, kërpudha me salcë limoni. Për më tepër, na ndiqni si ta realizojmë këtë pjatë. Në fillim të bëjmë pastrimin e kërpudhave. Ingredientët janë shumë të thjeshtë, shumë bazik, që do na duhet kërpudhat, që janë pjesa bazike e kësaj pjate. Më pas ne mund ta kombinojmë sipas dëshirës tonë dhe shijeve nga më të ndryshmet, por ne e kemi zgjedhur që ta bëjmë me pak selino, me pak rrepë të kuq, me pak verë të bardhë, lëng limoni edhe majdanoz. Si fillim bëjmë pastrimin e kërpudhave, që është pjesa bazike e saj. Dhe më pas, dalëngadalë, shkojmë tek përgatitja e pjatës sonë. Siç e thashë, është është një pjatë shumë e thjeshtë edhe çdokush nga ju mund të mund ta gatuajë në shtëpitë tona, sepse ka një shkallë vështirësie më të lehtë, edhe është shumë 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 praktike, edhe komode. Tashmë të gjithë mund t'i konsumojnë kërpudhat, Fare thjesht, edhe mund t'i gatuajmë ato, pa asnjë lloj vështirësie. Kërpudhat në këtë rast ne do i presim trashë, kubike, të mëdha, për të vetmen arsye që të kemi sa më shumë lëng në përgatitjen e pjatës. Ok, nëse ndezim vatrën, Ulim pak temperaturën, hedhim pak vaj ulliri, edhe siç është rregulli i kuzhinës, gjithmonë fillojmë nga ingredientët pak më të fortë tek ato më të lehtë. Ku në këtë rast ne kemi kërpudha është shumë më delikate sepse kaurdiset shumë shpejt, do ta shikojmë edhe praktikisht. Atë mund ta kaurdisim shumë lehtë edhe pa asnjë lloj shkalle vështirësie, ama do të kemi kujdes me ingredientët e tjerë, siç është selinoja edhe rrepa. Në fillim shohim temperaturën e tiganit, që e shohim me anë të duarve, që është nxehur apo jo. Më pas hedhim pak selino, i cili kemi zi. Japim një kaurdisje shumë të lehtë. Ingredientët janë pa fund që ne mund të zgjedhim për përdorim për gatimin e kësaj pjate, por ne në këtë rast kemi zgjedhur selinon. Japim një kaurdisje shumë të lehtë, shumë shumë pak. Më pas hedhim pak fare rrepë të kuqe. Ne mund ta gatuajmë edhe thjesht të marinuar rrepën, mund ta përdorim në formë dekorative të pjatës, por në këtë rast kam përzgjedhur që ta kombinojmë me kërpudhën. Po të shikojmë, dhe japim një kaurdisje shumë, shumë të lehtë, sa të zbutet paksa, dhe më pas hedhim atë që kemi më delikate, kërpudhën. Voilà. Opa, jemi gati gati, po të shikojmë me vëmendje, selinoja këtu është gati e skuqur, dhe hedhim dhe kërpudhën, dy kërpudha dhe në tre është më se mjaftueshme për një porcion. Do të japim një kaurdisje të lehtë, po ta shikojmë me vëmendje, Këtu, tani kërpudha e ka thithur të gjithë yndyrën që, që kishin në tigan, sepse ajo është si sfungjer dhe ka aftësi thithëse. Por ne do të kemi kujdes që mos të shtojmë yndyrë herë pas here, për të vetmen arsye se kërpudha është shumë shumë delikate dhe thith yndyrë pa fund. Por atë yndyrë që ajo thith, pastaj lëshon në përfundimin e pjatës. Kështu që Duhet të kemi kujdes. Japim një kaurdisje gjithashtu të lehtë edhe kësaj. Opa, ja shtojmë pak fuqinë. Dhe jemi gati në mesin e pjatës tonë. Siç ju thashë pak më parë, kjo është një pjatë shumë praktike. Ingredientët, nuk është e thënë, mund të hedhim selinon dhe finokun. Ne mund ta bëjmë sipas perimeve që ne kemi dëshirë, por në këtë rast kemi zgjedhur këto dy ingredientë që mua personalisht më pëlqejnë. Edhe kombinohen mjaft mirë me kërpudhën. Po ta shikojmë tani është gati gati, është kaurdisur edhe kërpudha, ka marrë një ngjyrë të lehtë, shumë pak siç thamë pak më parë. Më pas e shuajmë me verë të bardhë. Dhe pasi avullon vera, në këtë moment shtojmë pak kripë. Më pas pak piper. Që të marrë shije, majdanoz. Dhe në momentin që shikojmë që vera ka avulluar, do t'i shtojmë lëngun e limonit. Tashmë kërpudha e ka thithur shijen e verës edhe jemi gati gati në përfundimin e pjatës. Edhe hedhim pak fare lëng limoni. Limoni është shumë acid në këtë rast, kështu që do na duhet shumë pak sasi për përgatitjen e kësaj pjate. Opa. Ja ku kemi tashmë një pjatë gati gati të përfunduar. Me shumë shumë pak ingredient, ndërkohë marrim edhe ndonjë dekor të vockël fare që mund ta përdorim deri në përfundimin e pjatës. Opa. Gjithashtu mund vendosim një rrep hollë përsëri, të cilën e kemi prerë hollë fare. Dhe më pas e kemi gati, se tashmë dhe pjata është në përfundim të saj. Kemi aroma, kemi shije, edhe një pjatë e cila bëhet jashtëzakonisht shumë shpejt, kur mund ta bëjë çdokush Në shumë pak kohë, duke qenë se të gjithë njerëzit sot kohën e kanë të kufizuar, dhe mund ta bëjnë shumë thjesht dhe shumë praktike, pa asnjë lloj shkalle vështirësie. Dekorin pastaj mund ta bëjmë sipas dëshirës tonë, siç ne të kemi dëshirë. Opa. Një. Dy. Shohim dhe figanin që kemi gati gati. Tashmë ka shteruar plotësisht edhe hedhim tek pjata që kemi përgatitur. Voilà. Shumë thjesht, shumë praktike. Një vendosim ndonjë dekor sipas qejfit tonë, siç ta kemi në dëshirë, pa e komplikuar, pa e ngarkuar fare fare. Thjesht, ndonjë degë koper në këtë rast. Çfarë ne të na gjendet në shtëpitë tona, nuk është se ka një rregull fiks. Por, sa më thjesht, fine edhe bukur. Sa më praktike që të jetë pjata. Ja, jemi gati në përfundimin e saj. Edhe mund t'i vendosim gjithashtu edhe pak fare limon që e kemi si për shije, kuptohet edhe për kolor. Opa. Këto që kemi, këtu Ja, dy. Ja, një këtu. Tre. Tashmë pjata jonë është gati. Ja pra të dashur teleshikues, një pjatë shumë e thjeshtë, shumë praktike, shumë fine që mund ta bëni fare mirë edhe ju në shtëpitë tuaja, në shumë pak kohë. Ju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit tonë, ju kujtoj që do kemi përsëri pjata të tjera. Deri atëherë, kalofshit mirë dhe mirupafshim.